firmë ku kon baba, edhe ai ka herë mundoj kjo shumë, edhe më shtike me përnullë si më koni ri, edhe i thesha veti tajtajt se edhe unë e komë bo qështë të sekurite. Unë e ja kom njës pej se klasës 3, klasës 4 me përnu pushime. Edhe dhe më thonë mas 3-4 herë që kom përnu pushimeve, ja ka njës herët e kom di që ndërtimi është puna jeme. Tash, qëfar punë ndërtim nuk e kom ditë, se jem koni rrida, vjeqar, ama aty e kom ditë se dishka me ndërtim kom më marë, arkitektur, atë që ta që më ka bëjt tash, nuk e kom ditë halave, se dishka me ndërtim po. Ndoshta pse ndërtim, se shkojshë me punu e pushime, edhe shkojshë ndërtim me babën, firmë ku konë baba, dhe aty mbike me punu me qësi persona, së kur jam konën e bau fyrër, edhe ai ka herë mundoj kjo shumë, edhe më shtike me përnimu dhe si më koni ri, edhe i thesha veti tajtajt se edhe unë e komë bo qështë të sekurite, jo për me mundu gjinën, po për më konë maj mirë saj. Edhe faktu e si qatë personë si më ka qatë tërë si jo kona i bau fyrër, unë atë njëri e kom taku atër ku e më bo vetë bau fyrër, edhe ai ka punu për mu. Në më do mas 20 vite. Vështësi kom pas deri në momentin që më bo odhet si firmës, se nuk e kom pas asë një rrugë tapën, dhe më thonë qëllën, gjithë të qëllat, gjithë do shkallu duft me fuqi, me mësim, me arritë. Dhe mëna mi anis pej zanatit parë, dhe i në muratorë, atër në historia që shumë kyqo në këtë firma, shumë e veçantë. Oshtë interesantë se në fillim, nuk ka faj kë virë si prënare i sëndë, po në fillim ku konë pytja për më bo Maurer, Lerling, unë e kom pas kontratë në tjetër firmë. Ajo firmë dalë në konkurs pak para se me njësën e zanatit, u likuidu, edhe atër e kanë thonë marën këtë firmën vjertës, dhe me thonë peja ty unë jem hinë firmën vjertës për pa dëshirë, se këta nuk më kanë pranu. Edhe atër si bau fyrër praktikant, edhe aty nuk më kanë pranu, direjt për drejt, po që kjo zavenë si jam tashtë si është sëtë, kjo ka intervenu të shefat edhe punat ti më kanë pranu. Atër ku im hipë, si bau firë për pënu, edhe aty e kanë pranu dikon tjetër, e mu i herë jo, edhe aty të nëshirë ka intervenu kë, se me këta kom pënu shumë, që kë herë cërë brikën, dhe me thonë, historia është të nejeci pak me zërtë, jem kyqën firë, po dhunë s'kom qupë, edhe atër shkalla për me bo gëshefët firë, varë pej propozivit pej pranarit. U konë vetëm një moment si kom tesh me drezu, ku im shku në shkollën surse. Natën e parë isha i martum me dy fmi, natën e parë që im shku atje në hotel në shkollës, i kom thonë vetë me veti, thashtë qaj më ka lypi këtu me 31 vjeqarë, 31 vjetë i kom pasë, ty kry shkollë këtu le familjen në bërnë vetëm, edhe aty kom thonë qaj më na veti, qaj më ka lypi këtu, amo vetëm qatë natë, atër aty të mas nuk ka pas problemësia, kom njës shkollës, ka hecë koha shpet, në tjera pika, jo, më dërzu, se si jam tip si dërzona, bile edhe kom qef pak, më konë me pas në i vështirësi, në i sfitë, se nësë me pas fësida, unë e buna atër pak si demel. E në shoj, ku të kom sfida, atër fuqizona dhe i api maksimumi. Shtu si, ja, po e këshila për të rritë është si, nëse ki njetë dishka ose një qëllim, me su bazot që a thonë tjertë, jo fështirë, jo letë, jo dutë me pas një oftësi, dutë me pas lidhje. Nëse ki besim vetin, edhe je i fort në vetë veti, i te kalon krejtë, dutë pak, mi atë ma shumë, se vetë kërkush nuk vjen me të thonë, hate, se u bo veni të akin bo gati, ama edhe më dërzu nuk përneqë. Baba ki mu më ka thonë dyherë, triherë, jo, s'ka nevoj, amo apet se pet nuk kom shupe, rezultatet i kom pasen herit mira, dhe më thonë objektet mira, edhe si i ri, dhe më thonë si Maurer Lerling kom pas objektet të i kry vetëm, po edhe këtu shkon pak me lidhje, ka pas njoftësi tjerë, zvicran vendorë si kanë pas ma lidhje në firmë, të nëjërët para meje, po me punë apet se pet e kalon kretë. Pozita aktuale jem, në firma janë, jem 7 firma. Unë i kom 2 funksione këto. Funksioni parë është, unë jem CEO i krej grupit, ose gjermanisht, Gruppenleiter, i tana firma. Edhe
pozita tjetër është jam edhe geschäftsführer ose LHS si kompanisë më të madhe për firmës Wirtsbau Unternehmung. Çto dyja i kam. Këto grupin Wirtsbau Unternehmung janë të shik mërëna firmës, a 5-4 firma, 4 grupe, edhe që kjo të tyra jame. Edhe jam antar i bordit i firmës, jam edhe kryesues i bordit, pronar është pronari, edhe e përfaqësoj firmën edhe në 4 firma tjera, si jem pjestar. Si jem pjestar, jem pjestar në betonier, jem pjestar edhe në 2 firma tjera, edhe aty jam antar i bordit. Jam edhe delegat i shoqatës ndërtimtarisë Zvicrës qendrore edhe këtu për region Bernit. Edhe jam 2-3 vende tjera që sot interesant me cek, si jam i angazhum. E qëto, do të thonë, dita është të une shkon shumë shpejt. Për shkak se nuk e ki punë në zyre, po je non stop në teren, i këqyrë projektet? Po, ka shumë ledhje, ka shumë ledhje që ullhesi vetë. Ledhjet që i ullhesi vetë jenë matë leta, se me ledhjet që jam pjesë marës. Se aty ku jam pjesë marës, ndollë që me, jam njëkosisht edhe të i një guqa po flitë, po edhe punoj tjetër ka. Ku ta ullhesi jem ledhjen vetë, jam i përgatitur vetë, e menagjoj mirë, është krejtë në regullë. Aty ku jam ves pjesë marës, ndollë si që shumë ke anglisht, multitasking. Jam ka mundësi më konë 3-4 projekte njëkosisht të i mënu ose të i planifiku e qëto dinamika, përsta kjo punë jam është shumë e mirë, ki përgjithsi shumë, po përgjithsia nuk ka problemi dikur se mësosh, tasha i kom 500 vetë, sa janë, a janë 1.000 vetë, a 2.000 vetë, nuk lunë rralë heqë, po 10.000 vetë nuk konë se lunë rralë heqë, krejtë në varë që shumë struktura, pej hierarkia, pej sneltit, të poshtë, që shi ki damë pozitat, qëfar besimi ki të udhëhecat, përsta thomë firmat e mdhaja ose të vogla, ku t'jesh menager, është kryesorja, vishme e ditë strukturën tonë, a e kin kontrol ose a e ki gjinën e besushëm.